Kullat I kemi njësoj, gjyshit e mia nga mati, I kemi njësoj kullat. Është e njëjta tipologji, e njëjta zhvillim familje, I njëjti respekt për brezat, gjithçka. Edhe kanë pasha ata shumë lavdije, shumë heroizëm. Po, gjithë pjesa, kjo është. Prandaj jemi një kështu. Historia e kullave, ka një disa kulla këtu? Në Glogjan, unë si kam numëru në atë kohë, po I kam përjetu shumë për tyre, kanë qenë 24. Nga cilat 3 nivelesh, në këtë thonë 3 katë, ka pas një numër të madhë, e kanë qenë kryesisht në në kodër, ku jem na vija erore për rreth 500 metrë. Një nga to ka qenë edhe familjes tonë, Aradinej. Pastaj ka pas plot familje tjera për rreth, po edhe në pjesën e Rafshit, e kanë qenë disa shumë bukura. Çka ndodhi, jo disa, po një numër I madh I tyre, ndoshta mbi 15. Edhe kulla, në një lloj kompleksit kulla, pra ka qenë, ne I kanë thonë kulla e miqve, se ajo që ka pas odën e pritjes në katin e të drejtë, oda e miqve që ishte e madhe. Po, ajo ka qenë kulla e zotit shpish. Po, aty rritë gjyshi, të o gjagu. Atëre ka qenë kulla e familjes, ose njerëzve të shpish, e bijave, edhe bijat kanë pas dhamë, kur kanë ardhë, pra. Pastaj kulla e, si kanë thonë ta, e bereqetit, ku kanë bajt ushqime, gjana tjera. Drejt. Edhe kulla e baktish. Një lloj jo aqenal, po e gjatë, ashtu si shtallë. Pa, e drejt. Po I gjithë zona ka qenë rrethuar me objekte, kanë qenë bukura shumë, realisht në këtë memorialin që kur hyn. Po. Ato dyert e oborit që në aty ajo qemeri I tyre, është I familjes Hamzaj, një kull shumë e vjetër me shumë histori. Po edhe këto dyert tjera e harqet që I shihni, ajo kulla e tëra e shëndërtume me gurët kullave të vjetra, pranume. Ato gurët me gjyra, janë gjithë materiale që janë ndërtu kullat rreth e qartë. Ka aty gurë deri në 400 vjetra. Edhe disa raste... Histori perfekte. Mjeshit e sotëm ata ndërtimtarët e tashëm kur I kanë ndërtu, s'kishin qare pa I dhonë në një qekiq. Mu dhimshin me I daltu ato, mu dhimshin me I latu, si dhe ne. Mu dhimshin kurth, me I humë historinë dhe I loqa mos. Po bravo, amore prej goje. Runi ta. I copton historinë në ansore. Glogjan 24, në këtë zonë ka pas shumica janë prish, qëllimisht po janë me eksplozivi ka prish. Po, me heq historinë. Po, me zhduket dhe. Për zhduket historia me ndojnë ato? Rikthym atë, ajo është memoriali, pastaj I rikthym këto, po në këtë zonë janë rikthy disa kulla. Në Jonik janë rujt një numër I tyre, ka në Dranac, ka në Ishniq, është një shumë e bukur, është Dauta, e Kukleq, janë 2 bukura shumë. Sa mirë kanë bërë, janë në kësë. Edhe tash ka fillu një kulturë, për shembull në Shqipon Jabanic, në Vrell, edhe një është edhe te memoriali Xhaher Pajazhiti, atje në Kufi, realisht me Shërbi, në Gollak. Po, ta shohem nga realisht. Urime edhe për kullat që ke bërë këtu, ata që kanë punuar këtu ka qenë perfekt. Edhe modeli, edhe gjërat që keni bërë, në më thënë unike. Unë e njoh mirë gurin, se edhe punojmë atë, ka edhe objekte mia janë bërë me gur, unë I kam bërë me gur kruje, po edhe këto që janë bërë, edhe kjo kulla dhe këtu në mënyrë perfekte. I kanë bërë super mjeshtra dhe... Projektin e ka bërë një architekt shumë I zoti, që e ka njoftë edhe e ka pas studiu me kullën. Okej. Edhe këto mena nuk kanë diçka të veçantë. Mirë, brenda janë... Ideja është se... Dhe do përshtaten me jetën evropiane, me qërë. Po, nuk ka në një kujdes madh. Por aja në tërshi, ndërtimi, edhe pjesha e mureve, harqet, e gjitha ato është rujtë identiteti I kullës, si ka qenë kaluar. Janë bërë dhe perfekt. Janë bërë, domethënë, një zgjidhje matematikore perfekte, geometrike perfekte, me harqet, me mënyrë, me gjitha. Është bujarje, është prej Përzheni, arkitekti ka pas një dyshe treshe të atyre që kanë diplomu në arkitekturë me kullën shqiptare, pastaj kanë pas dashurin për kullën edhe kanë ndihmuar shumë. Ndikon dhe shumë. Mirë.
sukses edhe për komunat. Ju e së mbarë. I morë të gjitha që kishit të jetë. Po, shkoj shumë mirë, Lorenz, shkoj shumë mirë. Po, Si ke qenë Lorenz a e lava, si të ka shkue, kejtë puna. Tani punoj edhe për një televizion në Amerikën e Veriut. Ani super. Jam si korespondent i atyre, për edhe një emision ekskluzive për diaspora. Sa mirë. Sepse kanë shqiptarës që i thonë diaspora, shqiptarit, ka diçka të qajtë i thotë. Po, ana shqilë tash ata nene Edhe atyre. kam planifikuar dhe emision, një intervistë me ty, për këtë televizion, Po, të ani Amerikës Veriut. Sheo. E bëjmë një ditë kur ti je marrë. Kur do që je, ashtu po, mujmë. Edhe mund të themi diçka tjetër, mund të fusim pak edhe, jo vetëm origjina, po mund të fusim pak edhe politikën, dhe rezultatet zgjedhjeve. Gjevata dëmena, po me në ilash, lik. ju hesë të mbarë dhe për zgjedhjet. Në datë 28 bëhen, edhe unë e kam këmbën e mbarë. Shpresoj po. Po si që edhe ti sinqert edhe trim dhe i mbarë, sepse çdo njeri që është mas gurve, është si puna gurit. Se guri flet vetë, guri është i rënd, guri ka histori, guri ka kështu. Edhe unë e punoj mirë gurin, dhe çdo njeri që punon gurin, nuk ka të keqen vetë, ka vetëm mbarësi. Edhe unë, në përgjithësi e kam këmbën e mbarë për kështu. Shokët e mi më merreshin me veten rinë, as bini do vishmene, shkoshin, se janë tregtar, dhe kur vinin me bollok, në kuptimin e asaj. Por ka ardhur koha që edhe të ringriheni te kjo pjesa, që të shkoni aty ku duheni me nivelet, sidomos ti, se e meriton me të gjitha pjesat, edhe me djersën, edhe me gjakun, dhe me historinë, edhe ajo lloj mbjellje duhet ja bëjmë mbarë se s'bë. Jo është mbarë me të gjitha. Me që mbetën të këto traditat të më shumë të më erët, kanë pas një shpreje nëse e mira e venit ndodh. Nëse është mirë dhe ndodh. Po, e drejt. Po, shpresoj që do t'i kryjmë punë që na preshin në vend. Ke punë, se politika ka djerës. Politika dhe zgjedhjet kanë donë kështu pjesë. Nuk është letë. Ka ndodhë shumë, botkuptimet ka ndryshu shumë, botkuptimet. Po. është edhe një revi ynë ka pësu shumë zhvillime për shkak ndikimeve të mediave sociale, shumë tjerave. është një situatë, hale kryetar, është kryetari i Deçanit. Mirë se vjen kryetar. Si je kryetar? është Arbeni, edhe është Lorenci. Përshëndetje, faleminderit. Unë të të Arbeni, ti? Do ulesh sot? Po, aty afër. Që, uremi na ka dalë. Tani, unë gjithë bashkë. Një atje, shkodet, ku të muni. Mëse dhe rrugën asaj kamerës, në është hajda. Po, bravo. Më falë, se tash e po. Nëse... Kryetarë mirë? Si keni qenë? Mirë. Faleminderit. Kryetarë e mirë, aja lo bërë, po marë një gajin tonën, po marë. Jo. Si jeni? Mirë, faleminderit juve. Në shtëpia vetë? Përgjithësi, familja? Si ke qenë? Përshëndetje. Faleminderit. Nëse bën Lorenz, kisha zhvillu edhe një procedurë, një pjesë për e foli ullur, ku pastaj kër e ndaj dedikimin, ngritemi, unë kam shërbyje në uniform, një kohë. Në uniform ekzistojnë disa dekorata ose medalje që i ndajnë ata që funksionet ja u kanë leju, ose nivelli përgjithësisë, edhe i ndajnë për bashkëpunëtorët e tyre, në rastet caktuar edhe të rangut njëjtë, po edhe të varçve, në shaj falenderimi për shërbimin që bojnë. Në jetën nacionale, unë kam shërbitur si kryetar qeverie 2 herë, dhe si deputet i zgjedhur disa herë, ose çdo herë, në fakt çdo herë. Në pas kalimin nga uniforma, në këtë uniformën tjetër ushtarake kam vendos, pra që të themeloj, me themelu një dekorat, e cila mund të ndahet në 3 motive të ndryshme.
Kjo dekorat që quhet me besim zotat veshtet, pak e frymzuar për Amerikë thënë Galvi Trust, po pastaj edhe vlera tona, dheu, shteti, edhe që ka simbolin tonë kombëtar, shqiponën dy krenare. Motivi i parë është për ata që kanë bërë vepra të mira për kamp. Ekziston edhe motivi i atyre që kanë punu, kanë kriju zhvillim, edhe kanë ndihmu në mirëqenien e kombit. Dhe është një motiv i tretë që është më personal, është i miqësisë. Ata që kanë shpreh ndjenja të mira, afërsi, bashkëpunim. Motivi i parë, më i lartë, është ai që njerëz kanë bërë vepra të mira për kamp dhe atë ve. E unë me këtë motiv, edhe me rekomandimin e mikut e, me thëmë mik, vlla, se ne vlerëjmë gjithë, Lorencit, pra e kam nderin, që është atë ku jemi në Goxhan, të ndaj dekoratën në beshim në gjatë atë veshtet, nëse e pranoni, është nderim. Faleminderit, jam nderuar dhe atë zanë këtu. Falë. Moja një këtë pish. Datën e kemi të ditës, kur është marrë vendimi, ka është 17 nëntor, e sot jemi disa ditë më vonë. ditë e bukur. Numri protokollar, për shpreh, me njohjen time të thellë, për kontributin e veçantë dhe meritat e jashtëzakonshme në avancimin e çështjes sonë kombëtare, kam nderin të ndaj medaljen me besim në Zot, atë dhe e shtet. Zotëri Arben Sulaj. Faleminderit. Faleminderit. Pra, kjo është medalja, sikur si u shpreha, ka simbolin tonë kombëtar që na bashkon. Eksakt. Rrofsh, faleminderit. Edhe bashkërisht me ju. Argumentet qëndrojnë në angazhimin e ju jetësor, por veçanërisht në kujdesin që keni tregu ndaj vëllezërve motrave tuaj nga Kosova, pikërisht nga Gjakova, gjatë kohës së egzodit, kur janë largu me dhunë nga shtëpitë e tyre, edhe për kujdesin që keni vazhdu me tregu për ta derisa janë kthye në vendlidhje në Gjakovë. Ka qenë super detyrë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, edhe ju. Faleminderit. Me të njëjtin argument, pra edhe pse nuk është prezent, kam nderin që si vijon, pra data është e njëjtë, 17 nëntor, numri protokollar, për të shprehur minjohjen time të thellë, për kontributin e veçantë dhe meritat e jashtëzakonshme në avancimin e çështjes sonë kombëtare, kam nderin të ndaj medaljen me besim në Zot, atë dhe e shtet, zotëri Kliti Nano. Kliti është shtërnip i Kosovës, pra i lidhur me bllaqçorët e Fotojevës. Argumenti është i njëjti, kujdesi ndaj vëllezërve motrave nga Kosova në kohën e egzodit, shpërnguljes me dhunë dhe rikthimin e tyre. Atëre, nëse e pranon, Lorenz, ua kaloj ju për Klitin. Kliti t'jurojmë shëndet, e gjithat mirat në jetë. Edhe do të them dy fjalë për gjyshin e Kliti Nano, Me respekt. Profesori Jonus Bllaqçori, i cili gjatë kohës së mbretit Ahmet Zogu ka shpërndar, ka hapur shumë shkolla, si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Faleminderit shumë. I përjetshëm kujtimi e vepra e profesorit. Faleminderit e ju. Faleminderit edhe ju që e vazhdoni këtë rrugë. Faleminderit shumë. Tani kisha dhe unë diçka të vogël për t'ju dhuruar ju dhe zoti Ramush, nëse më lejoni. Po, faleminderit. Atëherë, zoti Ramush Haradinaj, ne shqiptarët kemi shumë heronj dhe shumë dëshmorë. Në Shqipëri, Kosovë e kudo, ku janë treva shqiptare. Por rasti juaj është unikal. Ju jeni një hero i gjallë. Jeni një pjesëmarrës në misionin Gjurmë dhe unë kam nisur të shpërndaj këtë certifikat mirënjohje në rastin konkret për ju, me një motivacion që keni përcjellë transparent qytetari për të shikuesit e misionit Gjurmë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zone do jemi mirënjohës sigur ta mbani në midis dekoratave të tjera. Me nderin më të madh. Faleminderit shumë. Me nderin më të madh. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po edhe këtu afër
një herë, ja, po besoj faleminderit. do ta gjeni këtu sa herë që vini. Faleminderit. Me leje. Na gëzosh kënda, na gëzosh. Nuk është, ja këtu është. Faleminderit që gjetët dhe kohë nga koha juaj që na pritët. Kam marrë vetëm për këtë qëllim nga Prishtina Shumë mirë njohje për ju. I lutem.